Të dashur bashkëkombase dhe bashkëkombas të mi me banim në Barnetin Lindor në Londër, Britaninë e Madhe. Me këtë mesazh dëshiroj t'ju përshëndes shumë përzemërsisht, por gjithashtu t'ju ftoj ju për, për të mbështetur kandidaten e Partisë Konservatore, një demokrate e zjarrtë, zonjën Anila Skea, e cila është një përfaqësuese dinjitoze e gruas dhe vajzës shqiptare, një përfaqësuese dinjitoze e të gjithë komunitetit të Barnetit Lindor. Anila ka një karrierë të gjatë në Partinë Konservatore dhe ka vlerësime të mëdha nga kjo parti. Ajo studion tani për master në King's College, por ka, ka patur gjithmonë kohën që krahas veprimtarisë private, t'i përkushtohet komunitetit dhe problemeve të tij. Ndaj dhe ju ftoj të votoni për Anila Skean, një përfaqësuese e merituar plotësisht e komunitetit shqiptar që do të nderojë familjen, komunitetin dhe të gjithë zonën si anëtare e parlamentit vendor të Barnetit Lindor.